Shikues të nderuar, rikthehemi sërish së bashku në studio, do të flasim për sport e konkretisht për federatën e mundjes. Jam në studio me presidentin e kësaj federate, zotin Sahit Prizreni, i cili rikthehet në studion e MCN Informacion pas disa javësh. Mirë se erdhët, kënaqësi të kemi në studio. Mirë se gjeta. Po ashtu nga ana tjetër, si çdo herë me mua në studio është kolegu Gerti Çarçani. Mirë se erdhë Gerti. Faleminderit. Dua që ta nisim fillimisht bisedën së bashku. Keni kaluar një javë shumë intensive, një botëror, po ashtu edhe një kongres. Si fillim, a mund na bëni një rezume të një jave botëror të mundjes, le të themi, por me vëmendjet përqendruar në Tiranë. Spajt, faleminderit dhe siç e the, por i themi prap në fakt nuk është një javë, por ka qenë një maraton 11 ditore për Federatën e Mundjes, për Saidin dhe për gjithë djemtan që kanë ndihmuar dhe kanë asistuar në këto evente. Ishte kampionati, ne e nisëm me kampionatin në botëror për moshat U23. Ishte kongresi i datës 27, kongresi i federatës botërore që për herë të parë bëhej dhe na besohej në Shqipëri. Dhe nga data 28 deri me 31 kemi pas kampionatin botëror për të rritur, ku ka qenë le të themi çeshia mbitore, sepse njerëzit mundësat më të mirë të botës, kampion olimpik, kanë garuar në këtë event. Dhe në këtë maraton 11 ditore ka qenë, mund të them që ka qenë ndjesia më e mirë që kemi marrë, për gëzimet dhe falenderimet nga shtetet ndryshme të botës, apo dhe nga antarët e federatës, duke nisë nga presidenti Lalovic dhe gjithë tjertë, për mënyrën se si këto event u përballuan, për mënyrën se si këto event u organizuan, dhe mendoj që kjo ka qenë një krenarim vete që Saidi dhe gjithë ekipi kemi përjetuar. Për të gjithë organizimit, i cili është realizuar në vendin tonë apo gjitha emocioneve, medaljet munguan, në shpresa e madhe, por rivalitet i lartë. A ka një pse për diçka të tillë? Çfarë sonën apo nuk shkon që të arrim të paktën një medalje bronzi? Absolutisht, medaljet, në fakt, ne medalje kemi sjell, vazhdojmë të sjellim, dhe këto evente ishin një medalje me vete, po ajo që ka thedi është shumë e vërtet, përpos gjithë të organizimi, do theja, fantastik. Për ne, ajo që ka i mungoj ishte medalje dhe, në fakt, unë e prisja një medalje, e doja shumë të medalje, shpresa më të madhe kisha tek tre sportistët që garuan, tre nga sportistët që garuan, që ishte Albina, pa i nisë me vajzën Albina Dranzhi, që fatkesisht e ka humbur ndeshjen në 10 sekonda të fundit, ndërkohë që po triumfonte me rezultatin 4-2. Nga Kevin Kupi, po edhe nga Glenn Prizreni, cili fitoi një ndeshje, nga të vetmi sportist që fitoi një ndeshje, dhe Endri Avdyle tek moshat U23 dhe ai fitoi një ndeshje. Kjo ka qenë do të thëja keqardhja e këtij aktiviteti, por ajo që ka ndodhur në këtë maraton ka një rëndësi të veçantë, sepse i kemi dhënë mundësi djemve tanë, vajzave tona, që të shohin dhe të prekin nga afër sportistët më të mirë që ka sot Federata Botërore e Mundjes. Dhe nuk kanë qenë vetëm 1-2 ditë, por kanë qenë një maraton tash 11 ditore. Mesazhi që ne kemi përcjellur tek ta djem, ndjesia që ne kemi dhënë këtyre djemve dhe vajzave tona, ka qenë fantastike, sepse ata sot besojnë më shumë, ëndrojnë më shumë, dhe ajo që ka ne duam bëjmë është ti përcjellim këtë lloj ndjesie djemve dhe vajzave tona. Dhe përpos rezultatit tash mungoj, unë mendoj që e ardhmja e mundjes është shumë më e mirë se kjo prezentja, edhe pse për ne ndoshta nuk do ndodhi një vit siç ishte, siç është ky që ne po kalojmë, ku medaljet europiane, medaljet olimpike, medaljet ballkanike dhe eventet më të rëndësishme duhet ta theksoj këtu, që është hera parë që një shtet organizon tre evente të rëndësisë më të madhe të federatës botërore, dhe këtë e ka bërë Shqipëria. Dhe unë gjerë rastin fakt tu duhet përfitoj nga rastin fakt të falenderoj kryetarin e bashkisë zotin Velie për suportin që i ka dhënë Federatës së Mundjes dhe Sportit, sepse me të vërtetë ky nuk është një event që mund të bëhet nga një federatë, sigurisht dhe kryeministri i Shqipërisë për garantimin dhe pjesëmarrjen e gjithë shteteve, mos harrojmë që kemi pas mbi 80 shtete ku kanë ngaruar edhe 170 federata. Dakor, në fundit a është një detyrë e vetë qeverisë që të investojë përmes mekanizmave të saj, që të investojë tek sporti, në këtë rast pse jo tek Federata Mundjes. Në fakt shumë gjëra janë detyrë sot që flasim. Është kohë që se ka njëri mendjen te
Dhe botërori mundjes përndaj dhe Shqarqani, përpos situata kaotike që pëndodhe sot në botë mes luftrave të ndryshme që nga shtetet ndryshme apo mes sankcioneve që Shqipëria është bërë pjesë e tjerë e tjerë por ne nuk jemi privuar sporti është një diçka që I ka bashkuar dhe kjo ndodhe në Shqipëri dhe ka qenë fantastike sepse të kesh të gjitha shtetet pjesëmarrëse të mundshme në një event kaq të madh ka qenë një ndjesi fantastike dhe mendoj që ajo që ka ndodhur në Tiranë në muajin që sapo lam brapa do flitet gjatë sepse ndeshje, emocione dhe shumë risi ka ndodhur në Tiranë. Unë të duat të ndalemi pak tek duelimet e mundësve shqiptar. Ku mund të ndaleni tek ata elementë që premtojnë dhe që mund të bëjnë më mirë dhe që duhet të trajtohen me një tjetër hap financiar apo jo? Absolutisht, shembulli më I mirë për të marrë është klubi I Tiranës, I cili vazhdon dhe suporton sportistët e cilësisë lartë, ku mendoj që është një mundësi në vete për djemt dhe vajzat tona, dhe të gjitha klubet, edhe pse është me ligjë, fakt duhet ta ndjekin këtë model. Unë fakt u kthem mbrapa tek kampionati ballkanik që sapo u mbyll para pak javësh. Ku do të nisme një nga vajzat tona më premtuese, ku kësjanja vogël Erglena Domi, e cila u shpallë kampion e Balkanit për mosha du 15, vetëm 13 vjeç. E para vajz që jep një medalje balkanike Shqipëris, edhe kjo më mbush me shpresë. Përveç sa janë katër medaljet e arit të mundjes lidhur dhe mundjes klasike, për moshat U20 dhe duke parë këtë rezultate më jep shpresë dhe më mbush me besim që ajo që ka ne po bëjmë është në rrugën e duhur. Ajo që ka ne kemi bërë deri tani i ka motivuar më shumë djemtan. Po ajo që ka na pret faktë shumë e vështirë se kjo që po kalojmë. Dhe unë uroj dhe besoj biles herën e fundit në këtë studio në bëra thirrje që Ure dhe shpresoj që viti që vjen tjetë një vit ndryshe, sepse ajo që ka mundja, dhe unë kur them mundja, unë them sportit, sepse ne jemi pjesë e sportit, ka qenë fantastike dhe duhet pa tjetër që të ketë një ndryshim të vëmëndjes, të ketë një ndryshim të politikave për t'i mundësuar, sepse sportit nuk bëhet vetëm në aktivitetet që zhvillon federata botërore, por sportit duhet bëhet çdo ditë atje ku duhet dhe ajo është shkolla. Kjo është rëndësishme, më falë, vetëm që një falënderim normal, edhe unë paktën nga pamjet më sa mund të shoh pas një moment kryetarin e bashkisë që kishte ardhur për të për ndjekurt. Kjo do të thotë që vetëm komardare financiare ishte bashkia dhe ju vetëm aty u përplaset në kuptimin sepse nuk është shkollaja, dhe organizimi I kongresit, jo vetëm për t'i shpëtuar fytyrën Shqipëris, po për t'ja përmirësuar si imazh, organizimi I kongresit dhe botërorët në Fetiborova, çdo gjë konvertohet me para. Dhe normalisht buxheti juaj është, ju e thate edhe për para disa javë, është kur ishit, është I mbaruar që kohë më për para. Si a dole mërë zotri? Një pyetje me shumë gjëra brenda, po unë do ta nis nga mbrapa. Ajo që ti the është shumë e rëndësishme. Në këto aktivitete, në këtë maraton 11 ditore ka qenë imazhi I Shqipërisë, imazhi I Tiranës, imazhi I sportit, imazhi I mundjes, po edhe imazhi I vetë Saitit. Dhe mendoj që nuk doja kisha dalë pa ndihmën e Bashkisë Tiranës. Unë normalisht Ministria e Sportit është ajo që ka është Ministria më... Dera ku ne duhet përplasemi, por realisht bashkia ka qenë dera ku ne jemi përplasur, edhe fatmirësisht përmes suportit që bashkia ka dhënë, na ka nderuar, le të themi, dhe kemi bërë atë punë që kemi bërë, falë këti suportit, sepse si që thash, nuk bëhet vetëm. Do doja shumë që në këtë maraton një mëditore të kisha më shumë njerëz të politikës, më shumë njerëz të institucioneve sportive apo të institucioneve ndryshme për të parë se si organizohet një event I tillë, çfarë pjesëmarrje ka një event dhe çfarë rëndësie dhe çfarë mesazhi për të sjellim ne. Kështu që përveç kujtaj bashkisë, zëvendës ministrit dhe prezident kokshit nuk kam pas Po, kam pas dhe prefektin
e Tiranës. Dhe këto janë vizitat protokollare, unë them vizita e rubinetit. Është vetëm bashkia e Tiranës. Kjo është e rëndësishme se për vizita mund vinin dhomën e Samenën, dhe nuk mund na përfshinë, do përfshiheshim te pjesa financuese. Shiko, të bësh një punë kaq të madhe, të krijosh një arenë si ajo që ne bëm, sigurisht do doesh ta ndaje me njerëz, sepse përgëzimet dhe falënderimet kanë vlerë më të madhe kur jemi tek njerëzit dhe përditshim tek njerëz që ti bashkëpunon tek njerëz që ti punon. Dhe ndoshta kjo ka qenë një lloj ndjesie jo pozitive që ka marrë përpos gjithë asaj punës madhe. Po thash, le të shërbej kjo aktivitet, ndoshta dhe kjo bisedë që njerëzit e sportit, njerëzit që janë në institucionet kyçe të sportit duhet patjetër të jenë prezente, dhe duhet ta pasqyrojnë. Dhe du të kuptojnë që sporti ka një rëndësi të veçantë në jetën tonë, ka një rëndësi të veçantë në rregullimin e imazhit të vendit tonë, dhe mendoj që me një kosto shumë të vogël, sepse ne shpesh flasim për pjesën e turizmit, turizmi ka një zënë një vend të madh në mediat, veçanërisht në mediat tona. Po kur flasim që vetëm për këta 2 javë ditë ne kemi pas 2300 persona nga 117 shtetet ndryshme, unë mendoj që më mirë se kash as kryeministri, as një institucion tjetër nuk mund ta bënte. Dhe këtë e bëri Federata Mundjes. Përveç aspektit të financave, besoj ju ka dhënë një përvojë gjithë ky event të cilin ju keni realizuar në aspektin e organizimit. Cila ka qenë kjo? Sepse flisni me mjaft emocion kur flisni për këtë event, duke e lexuar qartë në shprehjen tuaj si një sukses të vërtet, përtej më pas asaj që ka ndodhur me vetë sportistët. Në fakt, ashtu është, po unë e kam thënë në disa biseda, po dhe në disa intervista të fundi që kam dhënë që ne i treguam, jo vetëm botës, po edhe institucioneve tona shtetërore, ministrisë, bashkisë, komitetit olimpik, çdo institucioni që është pjesë e sportit, që ne nuk dimë vetëm bëjmë mundje, ne nuk dimë vetëm sjellim medalje, po ne dimë dhe të organizojmë. Dhe kjo ka qenë, le themi, panorama më e bukur e këtij eventi përpos medaljes, siç e thash. Kush bën organizimin e fundit sa i cet ndërpres? Kush bën? Në çfarë vendi ose botërori i fundit? Botërori i fundit për të Shqipërisë që organizuam ne apo kongresi i fundit. Ka qenë kampionati evropian, po marr kampionati evropian që u zhvilla në Rumani, më pas lënë. Jo, dua të dalte fakti sa është financuar nga shteti ajo federata atje për këto organizime. Më zbuloj një shifër. Jo, thuaj një shifër se nuk është vepër penale. Nuk dënohemi për agitacion apo propagandë. Do të them për diçka që e dimi me siguri, kampionati botëror i fundit që u zhvillua në Serbi, që ishte edhe normë olimpike, duke qenë se një pjesë e mirë e drejtuesve të federatës dhe vetë presidenti është mik i joni, dhe nga vetë presidenti për organizimin e kampionatit botëror, që u zhvillua në Serbi vjet, shteti Serbis i ka dhënë federatës 7 milion euro për të organizuar një event të tillë. Dhe e them me krenari, me bindje, ne kemi bërë me 0 lek. Dhe miniatura e eventit që është zhvilluar në Beograd është e njëjtë me atë që ne kemi bërë në Serbi. Dhe këtë e them me krenari më të madhe, sepse kemi bërë një punë të jashtëzakonshme. Thënë, në Serbi u dhanë 7 milion, ju morët diku të 6.7. Diku aty rrotëm. Ky është realiteti. E pra prandaj thashë, brenda një metafore. Jo, do të thotë Çerçani pse duhet dhën lekët pastaj kur u bë ka po metafore. Jo, sa merr në faktin është sepse mbase se takon të them, po duke e parë nga pozitat mediatike të një analize, buxhetet e sportit nuk do rriten kurrë. Dhe unë e them me keqardhje, mbien keq që ta them ty, ti je president, çdo presidenti që është këtu, do mbeten. Kjo është shumë e saktë që thua, s'dua ta, nuk kam për të rritur kurrë, sepse fakti është që kanë ngelur në atë statu quo dhe aq i vrisni veten, thotë, merrni këto lekë dhe vrisni veten. Në fakt kam pasi takim me zonjën ministre, me zonjën Masiliu, dhe ajo ka thënë që do ju ndihmojmë, vitin tjetër do jetë ndryshe. Dhe i kam thënë shprehimi, shiko, unë kam vite që jam, unë nuk jam sot tek sporti, kam shumë vite që jam dhe e gjej këtë shprehje që vitin tjetër do jetë ndryshe. Uroj dhe besoj që viti që vjen të jetë ndryshe, sepse është domosdoshmëri, dhe nëse kjo nuk ndodh,
Unë kam thënë që do marë sportistët dhe mi dhe do t'i thymë gjithë gjamat e ministrisë. Nësë... Jesë sigur ju do t'a bësh? Shiko, do t'a bësh? Unë jam gata që e mbaj fjallën. Mos frenohesh? Jo, absolutisht fare, sepse unë nuk po i thymë gjamat e ministrisë për punë të Saidit, po i thymë gjamat e ministrisë në kuptim figurativ për atë shka duhet ata të bëjnë për mundjen dhe për sportin në Shqipëri. Kjo është e bukur, është interesante. Mbetet për të parë, këtu do të jemi. Jo, kjo është korrekte, mbetet për të parë. Në fakt edhe unë Sahitin e njoh që nuk e bën dysh fjalën, në paktën në atë vendimarrje që merr, po kam përshtypjen që do të rriqet, do po bëj një prognozë kështu të nxituar mbas apo. Ndërkohë që unë do pres shumë. Shiko, unë nuk do doja ta bëj gjë të tillë, po sinqerisht e kam në e them nga marazi, sepse ka shumë vite. Mungesa financiare, sa i të shumë e thjesht, jo vetëm për ty. Absolutisht. Atletika, peshë ngritja, po të flasë basketbol, volejbol, se ato në sporte ekipore. Mungesa financiare janë buxhete të frikshme, buxhete mirane, të cilat kërkojnë një rishikim. Po normalisht këto, se flasim çdo vit, edhe prap zëri dhe ndoshta historia e xhamave mund të jetë një lloj sensibilizimi, mund të jetë një risi. Ti po vetëm po e mendoj skenarin. Ndërkohë do pres të informoj shikuesit për ngjarjen. Besoj që do jetë ngjarja vitit që vjen. Dua të ndalemi pak edhe tek kongresi. Paralelisht me kampionatin po ashtu mbajt edhe kongresi. Mund na thoni më konkretisht sa arriti të përfitoi federata jone mundjes nga ky kongres në aspektin e projekteve apo edhe të asaj mbështetje financiare për cilën ne po flasim? Shiko, evente të tilla janë një mundësia e zakonshme për çdo shtet, dhe sidomos për federatën tonë, sepse njerëzit kryesorë të gjithë federatave botërore vinë në Shqipëri. E gjithë federata botërore, antarët, presidentët dhe çdo gjë që i përket federatës botërore ka qenë në Tiranë dhe ajo që ka ne kemi bërë me realizimin e këti eventi ka qenë fantastike. Sepse, si që thash, këto evente shërben për t'i dhënë një mesazh qartë gjitha shteteve që Shqipëria ditë presi, Shqipëria mund... Përveç kampionati, mundët të siguroni në një projekt tjetër, do të ketë për të ardhme në diçka të ngjashme, apo është akoma herët për të folur? Jo, këto evente janë evente që federata po të organizon dhe në rastin në tonë ishte përzgjedhje e 6 antarëve të rinj, që është një rëndësi e veçantë për federatën botërore, po sigurisht edhe për ne, dhe u rivotuan dhe u rizgjodhën 6 antarë të federatës botërore, dhe ajo që po thoja është në këto evente ti ke një mundësi të prekësh nga afër dhe të diskutosh projektet apo atë që ka vendi jot mund të ofrojë, dhe ajo që ka ne kemi dërguar botës këtë radhë është Shqipëria ka mundësi të mirëpresë, Shqipëria ka një standard të mirë, ka një cilësi ushqimi, ka hotele me pesyje, ka infrastrukturën shumë të rëndësishme. Ka një klim fantastike dhe kjo është ajo që ne kemi bërë. Ne kemi investuar që në vitet e arshme Shqipëria të shihet si një nga vendet ku federata botërore mund të organizojë, dhe unë duhet ndalim të kjo pjesë se ne vetëm vitin e arshme ne kemi dy evente shumë të rëndësishme. Për herë të parë vjen turneu më i rëndësishëm i federatës botërore që është ranking series, që do thotë ranking series, sportistët më të mirë të rritur vinë për të garuar në Tiranë, sepse marrin pikë për të pikëzuar në garat kampionat evropian, kampionat botërore ku bëhet shpërndarje e sportistëve më të mirë për të mos u përplasur me një tjetrin, dhe mendoj që është një mundësi e zakonshme dhe ne këtë kemi fituar për 3 vitet e arshme. Dhe fillë mbas kësaj, ne kemi kampionatin evropian për moshat U23. Mendoj që më mirë se kaq. Dhe gjithë kjo punë që është bërë, duke nisur nga vjetë, duke nisur me medaljet europiane, balkanike dhe olimpike, dhe kjo organizim na ka dhe një mundësi që ne timin më të lirëshëm për të organizuar eventet tjela. Dhe kështë në aspektin e organizimit, apo sërish i financave mbetet për shpresuar, si që ishte nuk të rast, për kampionat. Do rrinë këtë gjamat. Medalistët olimpik, qarë bëjnë, vazhdojnë stërvitja. Normalisht, kure kanë garat e radhës, apo i përkasin vidit tjetër? Ata aktualisht për stërvitjen, për momentin kam vetëm Zelim Kani këtu në Shqipëri, vetëm dje është larguar qemeni. Shteti është përgjigjur për shpërblimet si mas legislacionit në fuqi për pasurat olimpike? Pa tjetër, pilës më bje mjeshe bërë këtë pyetje.
e kam thënë edhe është për t'u falendëruar, është për t'u theksuar fakti që shpërblimet në Shqipëri janë shpërblime shumë të mira, duke krahasuar me shumë vende të botës, dhe ajo që ka është më e mirë është sepse sot sportistët elitar, medalistët olimpik, botëror dhe evropian kanë një status veçantë në shoqërinë, që është ajo grada honorifike, gjë që nuk, domethënë, e nderon më së miri sakrificën apo nderin që këta sportistë bëjnë vendit tonë. Dhe mendoj që kjo është një mesazh i qartë për edhe për pjesën më të madhe të rinisë, për edhe ata djem që akoma nuk i kanë arritur medalje, që mundësia në Shqipëri është e jashtëzakonshme, sepse të kesh një ligj kaq të mirë me ku ti shpërblehesh për medalje që merr dhe gradohesh në forcat armatosura për medalje që ti merr, mendoj që është fantastike. Dhe sot Shqipëria me zët lart mund ta thoj që ne jemi një vend që dim ti vlerësojmë sportistët, dhe kjo ndodh falë këtyre ligjeve. Do me thënë, me pak fjalë, jetë e listat e mbyllura, kjo është e sigurt. Që do thotë? Kandidat për deputet. jo, absolutisht jo. Të listat e mbyllura. Absolutisht jo. Mirë. Ne ju falenderojmë, zoti Prizreni, që kishim studio, falenderit Çarçani, po ashtu nga ana tjetër.